O u shkërdhefsha nerin e mozë, o pjellë motra. A ma ka qu ky mund? Ma pjellë motra. Ka ardhë shoku im Kozako, nanë e motra, ka ardhë Kozako. Hajde Kozak, ngel hate kam e shajt. Mos thuj pse pasaj pse shan, se ta kam qu 2-3 herë live-in. Mos u bë varikarist. Futu herë se nana e motra na ka marrë malli për varikarist, ka marrë malli. Me tallkarin me ty. Ka qa pjellë ropshe. Kur si që ai kozak brashi, ma djalë bëzshim një temë s'kam bo. Rëpte mot po ta shikosh nga jon kozaku nënë motër me desht ha dhe kaj me gjithë bole. Do të pas kujdes për ti. Ta rru karin rëp. Kush më shonja qif sharp, kush shona shërpqim? Përveç meje. Se kjo shajt vetën. Se rëp kjo shajt vetën që kari, jam. Ju që shani motrën pjellja u qifsh. Ti mi bëj 1000 followers, apo patria s'kam si me ti bën në motër. Ti bëj unë 1000 followers apo ti bi do njerëz si morën 2-300 mijë lekë gjana. Mos ja shirë. Për të qenë qëta Fiona, Fiona me Shrekun. E, mamma, dove sei mamma? Io piccolina, per favore mamma. O, ishin qëta rëpshima se shajnë, o moderator koti, o moderator leshi. Ishin mërë se ja ushqiva, motra pjellja shqiva, ka theva lokalin mes Gjermanisë. Ishin mërë këto pjell motra që shajnë, u shkërdhefsha nerin e familjes, mërë motër shqima, mërë der shqima, sa i bukur u bona, rëpta, me 35 euro e gju, një qeth me palek, ma shumë ka bo e qeth me jam dek familje, sa shko që e qeth me që bot mu, me lyrje. Me maskë, me lyrje. Po po me my, ku di shiva modës, ku kam me era parë se jam lyr jetën time që është. Sa më ki djeg se ja plak nana, modë ishte ti se ti ishe qenë ja rap në i pjellë, sa kisha përshty sorrat. Shive moda, sa më ka djeg që jo nana modër. 55. 55? 55 euro e qethmja me mas nana modër. Shia modrën pjellë. 35 euro ka bo gjupi. Ma shumë e qethmja. Ka ka bo zoti Rrës. Rrës na ka bo zoti Rrës. Po moderator. Thuj atij që thash unë, asaj të anglezës, thuj bo gati sonë, thuj nxirre pidhin, aj ku. Respekt, ju rritë zoti që pozitive, jo prit zoti marrë, robt negativa, ku ti keni? Ah, gjithë të lyp gifte. Shkoj thuj bëne gati, thuj sonte ta nxjerrë shtëpinë, t'i bim karit me dorë. Ka ora një mat do mat e natës, do fusim ata anglezë, t'i bie pillit me gishta. Bëjnë ai turak në sen. Është ajo gjesja, është super pjellë, s'ke internet, e kam flak fare. Kush ma ka i natin o ti i Illyrian, ta shift motin ti shkërdhef trop, ta shifsha familjen, ta shkërdhefsha nerin e farafisit, ti shifsha që të kesh gjallë të vdekëm, ta pshurri motrën o pjellë rëpsh, ta mu t'ja mushi gojën plot me shurra ta vdes. Pjellë rëpsh. Po, që një po mashallah, po jam alamet djali, më vdekt familja. Rëp të motra. Me pa nga afër, jam qia rëp më i bukur. Mos shkrivi mu shton në live, se dalë që është Sa vjen je München ja. Edhe për firakët e për edhe për firakët e për si pa adresë. Sa të fol greqisht, të fol si rëpshim arabisht. Si si qeshim, mër nana e motë, si si nxjerrin kështu nga ta mos me të marrë mësysh. Eliona, shi. A, pa, pa pse unë se jam i bukur unë? Sa vetëm kjo që nga i bukur, unë nana e motë për bukuri ma merr, po unë bukurinë e kam atje por, dy të kap me koka jashtë. Nana e motë, një të kap me dy të kap me koka jashtë. A keni po si kam dalë nga e foto kështu? Si me qenë për luftë, a ki pa dhe? Ati çuni që ishte aty arabi që ishte shpar atje. A. Qa thot ky thaj kur i theti ati shqipes? I thoi ati A. që dy të kap me koka jashtë ai arabi. Qa thot? Thash unë dy të kap me koka. Ah, oh, i pëlqej, ja? Po i shkeshte tani. Sa mi ishi që e Gjermania që jarë që aty, ah, sa pjellab ndrythi kisha bo. Ka shqiptar rëp super king e nanë motër. Po se di ku janë më shefër. Se di ku janë më shefër. Unë jam mashkull, unë e kisha qithët. Ka, kishe qi karin tem. Se kishe qi? Blej karit. Pra mos ka katër rrugë jere. Boksier, jo boksier ku jere. Më ka fiksu që ky më bo, që ky Agron Müncheni. A do më taku o vlla, qa menimi kje? A do më taku për mirë për keq? Kur të doje karin vdek familja? Vetëm mos bje polici, se se kuptoj se më ke thënë shumë, du me taku, du me taku. O me live hap kam qenë mram. Ja ta çoj unë këtu janë Qa thot shpytet? Qa thot? Qa thot që kjo mërë vlla? E, i, e, eja se të çoj unë ku janë shqipet. Aaaa, që nga me push më dek familja. Me ma futi mu po më vdek familja mërë plak. Po të ka pa herë, më vdekshin, po s'ta kam fut thik, none, mu dhe që ti ku s'ta merr me. Kujtë ti se më bo do të push si mua. Po hajde mërë plak, atë mu ta ku vdek familja, hajde që ti ku të thëm unë. Hajde thot ta kë me ma futi, mu prit kua, kua, se ja që kë kërkesë. Ku iku? Jo, bo, hajde futu jem drejtor, hajde. Futu jem, Fjerë, që e do bo? në shtëpi që të të najtë. A që se që shumë kitesh me më taku, a do mu taku për mirë për keq? Jo më për mirë më burë, se s'jam bes prej në. Jo, jo, po si dush për të modë për mu taku, a që s'ka ngel në gjë marak, në sen, ku ju? Jo më burë në thash që konjeri, si shqiptar, si e orë më nërë. O, respekt, unë i kam taku do shqiptarët Maqedonisë, Kosovës. Në kesh prom, kesh promë në Marian Plas, po nuk ket jo aty. Tha, ja, hajde te forumi, erdha te forumi, nuk ket as aty. Pasha Allah, kam ne që aty gjithë që aty të shaj veni ku Për kem rënë. bes, për bes, po. Unë nuk Kisha jam thonë. një bes prej, në kam kam Jo, shumë jo. shok fjerit, kam shumë shok të vështrin që janë dolën fjerë, janë këtu në Minçe. Rri me ta non stop. Se unë o vlla, o me që ato se rri, di me ka rri. Edhe në qoftë se diçka më prek, me fjalë më preket mu, e që ata kanë detyrime ndaj meje, o shoku, unë di me ka rri. Për burë, Se pa se nuk besim, kesh bon, për apo të shkone dale ses video sniper atë punë, se nuk e E, se pa besim. askuj. Ja kam respektin. O vlla, i gjë mu se pa besi, bon, a kupton se njëri jam unë edhe s'jam pri hekit, Jo, mbi ma njerëz, burë, po, po, se s'ka kush me edhe trek ti na dhe më tunin për Na sha, Minçen. na sha, na sha unë kur s'bëj gjë, po që ata se kanë nejt me mu, janë detyruar, ma kupton mu hakmarrë vlla se Jo, s'rri ma me edhe njerëz ai bëj. boksiri, edhe ai boksiri është shumë djalë i mirë, është shumë pika Po, djalë pse po. po, tha, se s'du me fol me ta, po një my që e ka frikë që ta. Ja, ja, nuk e ka sa ai ushtra me djalë tamin bashkë. Po pra ushtrën ai, po e kanë frikë se e di se kur tërbohet ai. Po, djali Ai mirë, djali po, i mirë ai shumë, ai nuk bën sherrë me njerëz, po kur vjen puna, ja u çka Ajo, kryer. ajo pika djalit vetëm se nuk rrehet me me shqiptar, edhe e Ha. duin gjithë me ne e duin. Respekte për ty vlla, a kupton ti je shqiptar i Kosovës e Maqedonisë. Jo, unë jam Drenisaki Kumarolit. Qofsh me jetë, respekte të rujt Zoti, a kupton? Po je ashtu, në veç Je për shumë ata të kom shkru sot, kom më ta qit një kafe për respekt, një kafe për respekt. Po, të rujt Zoti, shumë faleminderit mjafton fjala, a kupton? Se Njëri, pa që njëri, thuat, njëri, ku jam unë ku je ti, s'ka njëri punë ato. best friend, apo kupton? Ha? Kur të na vjen njëri në konak, na e presëm me tanat mirë, që ky jam unë. Respekt, jo se të njoft, njoft, të kam pa unë. Tani. Të rujt Zoti, vlla. Përshëndes. Edhe ti famti. Po deshe me na shiti kafe, futje një Tani është një më për mua, se jam një familjar, o burr. Ma humbë. kush ka e futi që ata. Për be, për be si e tamam pika djalit, edhe si po na i Rujt Zoti, respekt. Pasha Allah, nuk kam gjë. Po ta them, je për punë frike. Po je për punë frike se mu robt e motit jam rrotkar, jam i deklaruar nënë, mu me diplomë me patent. Je për një gjë, po kam respekt për shqiptarët e Kosovës, si janë njerëz të mirë, si janë njerëz të dashur, nuk janë njerëz këqij në shpirt e në zemër, i rujt Zoti familje. Këto që janë negativa, që e kanë atë energji negative, e që mënuar me bë keqe, se kanë atë bishemën, atë mentalitet leshi që i kanë lënë mrapa, atë i urrejnë. Të rujt Zoti ma të përshëndes. Më në nuk nuk prejnë pjesë, kërkush, ruje. Apo Rujt i madh, Zot, respekt. Ti shli, rresh li, që ka qenë rasimi, Jo, ka ka qenë qenë shtunë. mal, mirë se kam ne që tash s'kam net një temë rrop të Për mora. besë, rasimi ka najt shtunën, ka najt rasimi, ka najt besë, se ka nguc kush, rresh li, mos tani vira veshit. Ata që e ka lyp me shoh, e ke shoh. A të kupton? Të rujt Zoti, ta priv Zoti marr. Ti po deshe, nëse do me na dhëni kafe, na gjynje dy lohana, çdo ose ne ishim pe pa serb, ka kris kesh. Apo dhe, po ti tu kesh kamarieri, se në e di ku i, tash e bëra vetë që në shisha pari. E, si ka mundësi për bëj hajgare më për se s'du lekun, po si ka mundësi jo vëlla këtu në TikTok do të me qenë sa ma servil, sa ma legend, sa me dy fytyrësh me gjyt njerëz. O kam audiencë unë, o e kam pas unë, se ka pas kush që e ka majt për herë audiencë madhe. Se e kanë pas të tjerë, e kanë pas një moment shumë madhe, pa ju ka ra. O vëlla, mu s'gju kush o vëlla, do të me qenë duket servil o vëlla, mi u bë loja, se në, unë Ja, si bëj si do di unë aty, unë jam level 36, nuk më gjuhë Ti, bërë. a e ki po ti, a e ki po ti se mu s'më gjujnë gifte, pse? Nga që jam i drejtë, që do të mu servilis. Dhe të ditë pak, në shmojnë djallë, atë. Po. Ama si Na ka bërë njeri korrekt, direkt. Rëndësi, unë për veten tim jam i kënaqur se unë e kam pa, më që kam dalë prej burgut se kam prit atë lloj energji pozitive nga ky popull shqiptar i Kosovës, i Maqedonisë, kudo që të ka qenë. Krejt komente pozitive e kam pas, ju kam mungu shumë edhe se mi kanë ditë vlerat mu si Fire, si Xhemal, me i fjalë, se Xhemal e kam emrin Fire këtu në TikTok. Edhe për këtë jam i kënaqur mu se mu më suporton një Shqipëri, se a kam para, as kam rëndësi ka, se u kam i përkrahjet më se njëri vje këtu hup kohën e vet, koha harxhoj më shtrejt për njeriu se duhet ma shfrytzu për punët e veta, jo të harxhoj këto kjo unë. Derisa harxhoj këto unë, e di se më vlerëson ai, më don. A të tham diçka? Edhe unë jam mirë njerëz për këtë gjë. Erdhi edhe ky djali, ky që theti për A këtë. ti për çka nuk ndihmojnë shumë tash? Se je dol nga burgi, ku e kon bërë kanë tonë të ndihmojnë, kanë respektu tonë. Tash je dol një liri. Stërvitja. Si e vllai, si e kalove? E, qa pune, ku je bokser? A, problem je ti, ha. Ja, ja, nuk bëjmë probleme, jemi djem të mirë. Jo, unë i shkuva dhe sot i thash, i shkuva pa vjen Gizin, te e Leo Gum, Gum, Leo Gum, është në Gizin, e ka quni im ato, a vëtan. Si the vllai nuk ngjova, më fal. Me ato emrën, e ngje emrën. Emrin? Ja, emre, emre, emre a Turkin. Nuk e di, për çim Djali im e ka klubin me to bashkë, në Gizin. Po. Okej. Respekt, vllai. Një hamburger, vëtan. Respekt, respekt. Di kush je, po nuk ka problem, respekt. Fjerin lethi, dil se ti të cullak në për minensës të mund s'kërkush. Ja, po te kemi bish ky. Ja, unë djali Ata mirë. në krah jo shumë pozitiv. Djali mirë. Po bish, po unë për veti kam respekt, po se më ja qitë që dy ditë i kum shkru, edhe në Budapest kur koj kum hon këtë vit më nen, e ja ta qes një kafe. Seriozisht. Ja, di e di se më ke thonë se e ka e mbaj më rrit Zoti, faleminderit. Ja për të kesh, më burr kur ti një njeri miki për kafe, ti më shkruaj për kafe. A më kupton? Rrit i madhi Zot, përshëndes o vëlla. Na problem. Faleminderit shumë, fier respekt për ty Xhemal, bokser ta ozam. Respekt. E për krahum gjithë bokserin Faleminderit. tonë, pika djallit tonë. Edhe vetëm si s'rrejet me shqiptar. Ja, nuk rrit me shqiptar ky e ka. E, e, ata e kam Do të thënë, do të e kam thënë, e kam thënë, e kam thënë se do ikje tani, e kam thënë edhe mbrëm, se më kam bë pyetje shumë që ore do ndish me shqiptar. Unë kam thënë edhe unë jam person shumë i sinqert. Mu milionat me mi dhënë tavolinë, unë nuk ndeshem kurrë me shqiptar, sepse leku normal të të bëj jetë më të mirë, po ajo shpirtërisht të vrasi gjithë jetën, mu që unë jam ndesh kundra një shqiptari. Te kush, a je te stejkot që tash atë kush i? Jo, jam diku tjetër, jam mund të shlaj saj. Ah, okej, në të shlasa. Se Nuk kam qenë atë stejkot, për se to po tham. Janë shumë Respekt. Respekt. Ani vëllai, përshëndes, rrit i madhi Zot, respekt. Faleminderit për Rrit live, gjithë faleminderit mirë, për rrit Zot. Duhet i rujt respekt. Faleminderit. Respekt, rrit Zoti.